Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selam ala Resulillah. Jemi duke shkuar në Prishtin. Jemi me vladrenin edhe me unisin mbrapa. Vladreni puna në qizan. Ja ka marrë durën, mashallah. Inshallah u teala kam vendosur të flas për karikaturat që janë bërë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe veprimet e pamatura të disa muslimanve të cilët janë vënë kince në mbrojtje të fyrjes së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Fillimisht ata të cilët i bëjnë këto karikatura, ata të cilët fyen Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, këtë bëjnë në emër të lirisë shprehjes. Apo liria shprehjes është e shejt, ne kemi luftuar për lirinë e shprejjes, ne kemi bërë luftra të mdoja, që t'jemi tani dhe t'a promovojnë lirinë e shprejjes. Kjo është gënjeshtër e tyre, kjo liri e shprejjes është vetëm për muslimanat, nuk është për jo muslimanat. Ja për shemëll në Kosovë para disa viteve, Berat Buzhala, ngriti, padidëtët, bëri padin gjukot, kundër të vollve. E pse bëri padi kundër të vollve? Pse nuk e le, nuk e la në lirinë e shprehjes? Tjetri u ngritën disa persona dhe ngritën akuz, ngritën padi kundër doktor Shefshetit që tha nëna Terezë do të shkojë në xhenem apo ka pas mundësi me ndru partnerët, pse nuk e la me në lirinë e shprehjes? A janë këto fjalë matë ronda të doktor Shefqetit apo atyre personat të cilët me karikatur e fyen Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të zhveshur e i bëjnë karikatura ndaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Cëla është ma rond? Kjo qenë ka liri e shprejës, ndërsa kjo tjetra nuk qenë ka liri e shprejës, apo? Si do t'ishin bile, subhanallah, nuk krahasohet nëna Terezë, apo Berat Buzhala, apo një person, nuk krahasohet me pejgambert e Allahut, se pejgambert e Allahut janë të përzgjedhurit e Allahut, a zogjer. Dërsa këta nuk janë përzgjedhurit e Allahut, subhanallah. Thjesht i ka përzgjedh kisha, apo i ka përzgjedh personat, partite, ndryshme, ku dijune. Ndërsa këta janë përzgjedhurit e Allahut, a zogjer. Dhe kush e shon, kush e fyen Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, a i del nga feja e Allahut subhanehu ve teala. Dhe më thonë, bëhet kafir. Dhe nuk ka këtu khilaf mesin e djetarve. Por se, edhe veprimi i pamatur i disa muslimanve, sjell më shumë dëm dhe si shtot populli, e sjellin ujku në torisht. E sjellin ujku në torisht. Sepse qashët të ndryshme i shfrydzojnë këto gjëra të muslimanve për të goditur islamin, për të mbyllur gjamiat, sepse daveti islam është duke u përhapur në Evropët ma dhe dikush në përmjet këtyre veprimeve të disa muslimanve dëshiron të ndalë vrullin e islamit. Vrullin e islamit, edhe pse nuk ka mundësi. Mirë, pa mosu për shkako vlajem ti. Mos e merr ti ligjin dorë dhe ta mbrosh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Bëj ato që ke mundsi. Bëj ato që të ka urdhëruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Bëj ato që ti ka ndaluar. Mos i bëj ato të cilët ti ka ndaluar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është pasimi i rrugës së drejtë. Pastaj a e din që në fenë tonë ka diçka që quhet periudha mekase dhe periudha medinase? Qëfar bëri Muhammedi a.s. periudhën me kase? Kuru u godit? Kuru sulmua? Qëfar bëri Muhammedi a.s.? A u ngrit dhe i ekzekutoj? Po munafikët që i kishte? A e din dhe Muhammedi a.s. që e fyenin Muhammedi a.s.? Po e din dhe mirë, po nuk ndërmirë dhe asgjë. Pse? Për shkak një dobije të përgjithshme, sepse do të thonin të tjerët se ky po i vran shokët e vetë.
Sepse ata u futën mesin e sahabeve, u futën ata munafika. A nuk ishte ky Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur bëri sejdën Kabe dhe mushrikët e Mekës e morën plancin e devez dhe ja qitën në kokë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? A nuk ishte ky Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që kur shkoi në Taif për t'i thirrë në rrugt Allahut subhanehu ve teala vetëm që të thonin la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ata i nxorën të çmendurit e gjakosën fytyrën e ndritur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe çfar? Ky nuk ja ktheu me hakmari la ilaha illa Allah. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. I erdhë me laqi e kodrave dhe i tha ja Rasulullah, tha pishe këto dy kodra, thot ti bashkoj dhe ta shkatrej këtë popull këtu. Thot jo, sepse nuk jam dërguar për vetë se rahmetën lil alemin, mëshirë për botrat. Dhe me të vërtet pastaj, pas kësaj ndodhije, kishin dalur burra e burra që e pranuan islamin, thirën në islam dhe luftuan për dinin e Allahut azza wa jall. Dhe ky është menhexhi, ky është metodologjia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa periudha medinase ishte kur muslimanët u bën të fuqishëm, kur muslimanët kishin halife, jo sikur kjo halifa, halifja i rrejshëm, kur tamam njërë institucionale kishin fuqi dhe forcë, siç bën perandorin Osmane kur një nga shtetet evropiane dëgjoj perandoria Osmane, sultani dëgjoj që e kishin bërë shako me Muhamedin a.s. i dërgoj në të proteste, i tha ose ndaleni ose neve ushtrin do të dërgojmë. Në atë moment kur ke fuqi, ke institucione, jo në mjërë individuale të bësh bëjnë shako dhe kufart me ty, jo vla, jo, kështu nuk shkan. Feja jonë është fe organizimit, fe që nuk merret me grupe, me partishmëri, me individ të saktuar. Jo. Ka fuqi, mirë, s'ka fuqi, këto shtete që janë qoftë mira, qoftë këqia, këto mund t'a bëjnë bojkotin ndaj shteteve të jo muslimanve, qoftë nëpërmjet mallit, qoftë nëpërmjet tërheqjes së ambasadorëve, ku e diunë. Kjo që është, kjo që mundën të bëjnë, dhe jo të bëjnë veprimet të mpa matura, sepse këtë e kërkojnë qarqet e ndryshme. Dhe ti do t'i bësh dëm islamit, ti do të marrësh pjesën e dëmit që u shkaktojnë kufarët muslimanëve. Kjo ishte e tëra qëfar desha të themë, subhanike Allahume, wa bihamdik, eshedu en la ilaha illa ent, estagfiruke wa etubu ilejk, ma bëni halal për maskën, mirë po, kështu e kanë caktuar njerëzit kompetent, që kur janë disa vita në automjet, duhet ta vendosim maskën, për shkak të distancës së afërt. Allahu ju shpërbleft, assalamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.